Nga dita e parë pas zgjedhjeve presidenciale, për çdo ditë jemi dëshmitar të denoncimeve publike nga ana e qytetarëve dhe të punësuarve në institucione të ndryshme, për thirrje telefonike nga ana e oponentëve tan politik, të cilët ushtrojnë trysni permanente ndaj tyre për shkak se nuk votuan për ata. Kemi indicie serioze që në rastet të caktuara vet Arben Taravari ka kërcënuar administratorët duke i shantazhuar me largime nga puna në qoftë se nuk ndryshojnë bindjen dhe nuk votojnë për koalicionin e tyre, gjë që e cenon seriozisht të drejtën elementare të njeriu. Na duhet të rikujtojmë që kjo mendësie politikës së vjetër në Gostivar ka marrë fund me 24 prill. Kur në qytetarët e Gostivarit i tha njaft politikbërjes konfliktuale, mafisë urbane, keqpërdorimin e pronës dhe fondeve publike, politikës zhvatse, politikës kërcnuese, kushzimit politik, nepotizmit, anarkis dhe mendësisë së vjetër diktatoriale. Populli i Gostivarit e hoqi këtë iluzion dhe u atregoj vendin atyre që parashikonin diferencat të mëdha në vota. Gjoja se populli i Gostivarit nuk ka pjekuri politike. Gostivari e zhveshi nga legitimiteti dhe i tregoi që politika e haracit dhe filozofia e vjetër e politikbërjes ka perenduar tashmë në qytetin tonë. Zoti Taravari, mos e kërkoni fajin të populli cili tani më vite me radhë dëshiron binqëm të distancohet nga kriminaliteti, nga abuzimi dhe nga gjitha format e keqpërdorimeve korruptive që i bëjnë ata që e shpallin veten të paprekshëm pasi që e marrin besimin e qytetarit. E kemi obligim të ftojmë publikisht kryetarin e komunës, të ndalon trysnin ndaj qytetarëve të Gostivarit dhe të ndërpret qasjen e tij shoveniste, sepse me një qasje të tillë nuk po bind qytetarët tanë, përkundrazi, acaron dhe kontaminon edhe atë pak kuptim që ka gara e mirëfill politike për të cilën jemi të gjithë sot këtu. Kryetari i komunës së Gostivarit duhet të di që Gostivarasit nuk tolerojnë qeverise totalitare. Gostivari nuk pranon diktaturë dhe kërcnime. Oponenti ynë duhet të di që populli nuk është fajtor për qeverisjen e tij të dështuar me indicie kriminale dhe blerje të votave. Duhet të dim neve të gjithë se vullneti i sovranit nuk tjetërsohet me mashtrim apo kërcnim, por mund të stimulohet me korrektësi dhe gatishmëri për punë dhe progres. Vetëm këtë ja kemi borç Gostivarasit, ndërsa ata nuk na kanë borç asgjë neve, aq më pak dikujt që dëshiron ta friksoj atë. Ju lutemi, ndalni abuzimet, ta ruajmë dinjitetin tonë.